762 të punësuar në subjektet e transportit publik, qytetas, ndërqytetas dhe shërbim taksi, do të përfitojnë shpërblim me vlerë 10.000 lekë të reja nga fondet e drejtorisë së përgjithshme e shërbimeve të transportit rrugor. Gjithashtu, përfituesit do të jenë edhe ishtë të punësuar në këtë sektor, të cilët kanë humbur vendin e punës gjatë vitit 2020. Burime pranë drejtorisë rajonale Tatimore Korç bëjnë me dije se 762 përfituesit janë në rang qarku. Shpërblimi do ju kaloj të gjithë individve tek llogaria bankare brenda muajit dhjetor. Ndërkohë, burime pranë drejtorisë rajonale të shërbimeve të transportit rrugor shprehen se nëse ka akoma individ të cilët nuk e kanë marë e ndë pagën e luftës nga paketa e qeshorit me vlerë 26.000 lek, do i përfitojnë atë deri në fund të këti viti. Sektori transportit rrugor të udhëtarve ka qenë një nga më të prekurin nga situata e krijuar nga pandemia COVID-19. Kjo për shkak të izolimit total në fillim të pandemis ku nuk lejoj qarkullimi.